Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk hëngri asgjë përveqërushit për, për tre dit, u befasua më atoj që ndolli. Pastrimi trupit dhe një djet e bazuar në rush janë një zakonisht të povulluarizuara, por shumë për e tyre ndalen vetëm duke pyrë her pasere për një pje me uj me bim mjekësore, në të cilat është zhytur edhe rrushi. Të tjerit zgjedhin versione radikale të kësaj djetë të kështu që ata hanëve të më rrush për tre javë, i cili mund të tjetë zakonisht i rezikë shumë për shëndetin të uaj. Ekspertë dhe thonë nëse, duhet të prevoni të varjetet të rrushet në mënyrë që të përmisoni sistemin të uaj i dhe të rrisni e gjatësi të uaj. Në ditët e parë të detoksifikimit të rushit, ekspertët vunore se këtë person që kishtë përdor rushin nuk e kishtë ndjerë urin po a gjitë gjatë sa më parë. A i me ndonë dhe se, duke e lënë vetën të uritur për një komë të gjatë du të eviton të dhe kilogramet e tepër. Nëse keni shumë punë ose merin me fëmijët, është e natyrshme që zakonisht gëlltis një gjithë shka që keni gjanë gjithë kohës. Në ditën e dytë në hatja du tjetë intensifikuar dukshëm, dhe gjithashtu rushi dhe të ofroj një mbrojtje më të mirë edhe të aparatit të frimë marjes. Do të ndjeni gjithmonë të lirë dhe sidomos sa po keni dal nga qelia, edhe pse nuk jemi të sigurt pse është gjithmonë kështu, gjithmonë do të ndjeni më më pak lodhje, por do të vini resë lëkura e fityrës do tjetë më e pastër dhe gjithashtu më rezatuese. Dite në tretë, ju du të mërë gjithashtu përdorime të rushit, ndërsa në ditët e më pashma ajo shion të një përtypje të plot të lëkurës, e cila djetë se përmban shumë përbërës të shëndetëshëm, të anja ajo preferohet të hajë qullë dhe gjithashtu tullin e manave të rushit të bluara në mikser. Si do qoftë, nëse keni djetat të plota dhe i përdorni ato, pa këshilën në një eksperti mund të kene efekta nësore në sistemin të imunitar, monitar, sidomos edhe në rastin e rushit. Fruti më i mirë në mesin e të gjitha frutave vjeshtor, duket se konsiderohet ndjershëm edhe për durimi e rushit, i cili mund të piqet edhe në mes të verës. Sheqer rushi vënë prej rushit acidit limoni dhe modhës, minerale dhe kalqimi dhe magnezje deri të hekuri, fosfori, vitamina A, vitamina C. Arrit dhe përmban të gjitha vlerat dhe pa dallim ushqen trupin në mënyra të ndryshme. Ai është një tonifikues natyral i trupit kokra dhe kuqet të rushit janë në përplot me celulos dhe pektin, gjë që para qëtë edhe arsue përste rrushit konsideruet si një frut që ndihmon me tretje, pastron trupin nga melqia, eliminon në ujnë e tepër nga trupi dhe ka funksionet diuretike. Rushi është ideal në mënyrë në të ushqyërjes në vjerë dhe në verë, pasive pronsit tonifikues natural për organizmin. Sa si e fosforit dhe kalciumit është dobish me për, metabolizimin e nyjeve dhe të kockave për këtë rekomanduhet konsumimi i rrushit gjatë shërimit pa ndonjë thyerje ose lëndim të eshtrave. Rrushi është një burim shumë i vlefshëm i fitokimikateve bioflavonoide që ka në potencial antioksidues, para prakisht mbrojnë në qelizën nga efektet e dëmshme të radikaleve të lira. Theksimi i ngjyrës së rrushit në nën kupton për çndrim më të fortë të bioflavonoideve. Polifenoli që gjendet të rrushi për edhe të vera, inaktivizon radikalet e lira rrushi përman një pigment atjencianin nga grupi i fenoleve bimore që funksionon gjashëm si kur likopenit e domatet dhe si antioksidantët dhe fuqishëm. Këto pigmente bimore i apin gjyrë të kuqër frutave dhe perimeve si grep frutiku që shenë nga shëllqini lure shtryvet që shqit dhe lakra e kuqër. Ka dëshmi se konsumimi i rushit përmirëson qarkullimin e gjakut nëse keni probleme me presionin e lartë të gjakut, një godë verë në ditë mund të ndikoj në ullin e rezikut të sëmundjeve të zemrës. Si antioksidant, rushin ndikon edhe në mbrojtjen e mushkërive nga sëmundjet në lidhura me duhanin. Vitamina A, C, E që gjendën të rushi mund të ndikojnë edhe në ruajtjen e shikimi tuaj. Gjatë viteve të fundit, rrushi është një faktori rëndësishëm i industrisë kozmetikës. Përveç përbërësve aktiv që përmban vera, mbrojtja e enëve të gjaku dhe eliminimin radikaleve të lira, polifenolet antioksidantë të mirë, rezervator vitamina A, vitamina C, B1, B2, gjithashtu kanë një fuqi të madhe antioksiduese dhe sot para paraqetni nga produkte të rëndësishme për mbrojtjen kundër plakjes. Rushi përmban shumë vitaminën E, natrium flor, magnez, hekur, kalium, kalcium, fosfor dhe acid frutash. Fara dhe lëkura e rushit është e pasur me polifenole dhe antioksidant që luftoj në kundër radikaleve të lira për gjejtëse edhe për plakin e lëkurës. Të gjitha këto substanca bioaktive të rushit, vera dhe farat, përdorin për pastrim, masajim, piling, maska për fityrën dhe për trupin. Në sezonin e të korave sigurisht që është shumë mirë që të hani frutat të fresk të hapë, egzistoj në mundësit të ndryshme në pregatitjen e rushit nga i që bëhet lëngishishëm, huthullë, Gjithashtu edhe marmalat, rushi përdoret edhe si një shtesë për salatën e vrutave si dhe kombonimet e tjera, provoni në detukorimin e mblësirave dhe atëta kudhureve. Rushi fat përdoret më së shumëti në përgatitje në mblësirave dhe në përmisimin e shijeve të ushqimeve të uaja. Vaj nga farat e rushit është shumë i vlerësuar në kërkime ku së pari u prodhua për erë të parë në Fransë si një zvëndësues për vaj e ullirit. Ajo mund të përdojë në gatime përmban shumë antioksidant dhe polifenole, përmban omega 3, acidoj ndyrore si dhe ka efekt të mbrojtëse për sistemin të uaj kardiovaskular. Pas i da dy gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Arushi është rritur në bitoka për mira vite dhe i ka ardhë në ndihme njërzimit, jo vetë në ushqime, por edhe në shëndetë rushin e gjem në varitet e madhësi dhe e në të ndryshme. Rushi e zinë veçanti është të ndërmë të pasurit në antioksidant të cilët të mbrojnë organizmin nga së mundit e ndryshme. Për posë antioksidant dhe e zi është i pasur me fiber, vitamina dhe minerale. Në këtë vide do të mësoni për arsyet përse duhet të nëzisni të konsumoni edhe rushi në zi. A i do ju ndihmoj kunder diabetit. Antioksidantët rushizi e rushizi përmirsojnë aftësinë të trupit për përdorimin e glukozës dhe ulin gjithashtu edhe nivelin e sheqerit në gjak. Mëte për rushi ka nivele të ulta të glicemis që ndihmon në zbutin e simptomave të diabeti. Antioxidantët të rushi zi përmirsojnë aftësin e trupit për të përdoru glukozën dhe ulin nivelin e sheqerit në gjak. Për mëte për rushi ka nivele të ulta të glicemis që ndihmon në zbutin e simptomave të diabeti. Rushi zi i bën shumë mire dhe shëndedit tuaj të zemrës. Antioksidantët e rushizi luftojnë edhe problemet të ndryshme si radikalet e lirat të cila shkaktojnë së mundje në cemër. Antioksidantët e rushizi ndihmojnë në trajtimin e hipertensionit dhe inflamacionit, por edhe përmirsojnë në funksionin e enve të gjakot. Antioksidantët luajnë një rol të rëndësishëm në mrojtje në trurit, kondër luatjeve të umorit dhe humbjen e kujtesës. Studimet kanë të reguar se njerëzit që jetoj në më gjatë në zonën e mesdeut janë më pak të rezikuar nga formimi i përdes të syrit dhe problemet të ndryshme të shikimit. Kjo i ja atrubuet ushqimeve dhe sidomos konsumimit të rushit dhe verës me prejardhje për ti. Ndonë se të kufizuar a studimet të regojnë se rushin në përgjisti, ashtu si e në qënti janë burimet të shkëllqyera të melatoninës. Pjormonion ndihmon jo të mardhi në gjumit, por edhe me cilësin e ti. Ekspertët thonë nëse ngrënje e rushi të zi në mbrëmje përmjëson cilësin e gjumit tuaj. Rushi zi mund të përdojë në salatat të frutave të konsumot me lëng, të hajt me kos edhe veçanërisht për një shëndet, akoma dhe më të mirë. Rushi një për vetit e ti do me zdoshme për lëkurën, a i mund të aplikohet në rastin e herpesit, përsa i përket vlerave ushqyese është i rëndësishëm të nënvizohet një pjesë, sidomos të madhe rushi ka efektet të mira për shëndetin e lëkurës. Kë frundi hmonë edhe në rastin e kaps lëkut dhe problemet që lidhen me qërkudhimin e gjakut. Rushi është të shumë i pasur me kripra minerale si zinc, potas, magnez, hekur, vitamina dhe grupit A, B dhe C. është një frut që mund të konsumohet nga të gjithë edhe nga ta që janë vipesh përshpetohet vetëm me diabetikët pas i ndihmon dhe përmban shqeqer. Me lëkurën e ti është zbuluar se, kohët e fundit po bëhet përbër një përbërje e cila ndihmon në qarkullimin e mirë të gjakot. Rushi i bën shumë mirë tre organeve, veshkave mëlqis dhe zorve, përsa i përket favoreve të rushit, këto janë në vërdet larmishme në shëndetin tuaj dhe në mrojtje në imunitetit tuaj. Pas i da dëgjonit këtë video, do juftoja ti bonit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.